Që është të mbështesim, pa diskutim, të jemi në mbështetje të SPAK, dhe kur them të jemi në mbështetje të SPAK, të jemi në mbështetje të një drejtësie të pavarur për të krijuar një shtet më në fund, sepse deri dje kemi patur një drejtësie cila nuk na ka dhënë shpresë, dhe e dyta, të jemi në linjën e aleatit ton strategjik Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë Bashkuar. Këto janë kauzat për të cilat jemi këtu dhe pa diskutim ata të cilët e kanë derën të hapur. Duhet kënë dhe diçka tjetër, nuk duhet kënë korupcion mbi kurriz, sepse pikërisht ata cilët për 33 vite janë munduar që me antë pushtetit të fshehin të gjithë ato që kanë bërë për 33 vite, nuk do të munden më, sepse besoj që drejtësia do të bëjt vetën. Dhe figurat pastra do të ngjallin më shumë shpresë tek shqiptarë dhe figurat pastra do të bëjnë një parti demokratike model për të nesërmen. Kështu që unë këtë me këtë kisha. Ju kuptoj. Nuk kuptova kur them është e hapur. Okej, zonja Bamburi, se po bëhet disa llogari. Nga data 31 mars ka mbetur edhe 62 ditë. Referohem gjithmonë kur jam me personat që janë drejtues Partisë Demokratike, referohem gjithmonë datës 31 mars. Do kemi listën e deputetëve për 62 ditë? Unë mendoj që gjithmonë duke referuar fjalës së kryetarit të Partisë Zoti Basha. Po, sigurisht Zoti Basha e ka theksuar dhe unë besoj që fundi i marsit, ndoshta fillimi i prillit, do të kemi një listë kandidatësh të Partisë Demokratike. Pa diskutim që po. Pra aq kohë sa është referuar, ne besoj që çdo gjë që kemi referuar gjatë gjithë kësaj periudhe, besoj që është vërtetuar që është mbajtur.